Alba Store, ndiqeni videon në vazhdim. Jam një vajzë 28 vjeçare, edhe unë dishta me nda me ju këtë histori timen, që më ka ndodhur. Po ndoshta dikosh beson, po dikosh jo. Para 2 vite e gjysmë jam njoftu me një djalë. Dalëm e u pam me familje të dytë bashkë. Të dytë u pëlqyjnë edhe u fejum. Ai familjarisht ishte në Gjermani, por në Kosovë ishin nga Skënderaj. Por dashuria jon filloi mirë si çdo qeft në fillim, që ishte, pas pak kohë, filluan grindjet mes nesh. Ku nuk isha mësu me fjalë të ndryshme e të rënda, po qashtu kam vazhdu jetën. Vesh mos mu bo keq kor, se më thyrke në telefon heq. Thojke, s'po kam ko. Hysha në mbrëmje me fol në Facebook, më thojke jem dzan, po luj me vlëzërit futbol. Kur s'jam knash me fjallët e ti, vesh me fol qdo herë, unë më mërzeqa. Se vesh me lët qdo herë. Në Kosovë kur vike, janë isha zonin. Rrëke në Kosovë një muj, një herë a dy delshem e ma shumë jo. 2 vjetë jam ka në Fejume, 3 herë në vetë, Fike rike, delke shëtetke për veti. Kure thirësha on, thoi ke smoj, s'kom pare. On u mërzeqa, se kur delshim qytet më përmend ke një vajz që e ka dasht para meje, më thoi ke shumë më ka desht aja. Edhe on i thash leje të kalumen, qka u kan, tash që i fejum me mu. Po, për çdo herë përsëret ke këtë vajzën, mu më hyri brenda zemrës, si kjo nuk më dan heq, veç hajti thajsha, nuk jetu mdasht e më thajke po. Ty po duket se unë du e unë veqajsha. Gjdo natë, po kështo me lot kaluan 2 vite. Se më ka qu pare heq, veç prindrit e vetë që kam i kalon ka njëherë ka 50 euro. Shkun shumë kohë e u grendëm shumë keq, më thajke me shku me kry kursin në Skënderaj të familje vetë. Po në me ta këshim bo fjalë që pa i pas letrat në dorë nuk shkaj, se që ashtu ishim marrë vesh në fillim. Gjdo herë me lotë më ka shku fejesa ime, sa që? Sa herë kam folë me ta, u bë një vetë gjysëm e vjehri ma regjistroj kursin, aty ku kesha vendingjen. Shkova 3 muaj në kors, mirë balë, si mas mire, erdi vera, ishte gushte. Erdhë një ditë edhe po lëpshin me nda vade për me martu djalin e vetë. Po onë s'kisha qef, i thysha babit jo, se s'kisha qef heq edhe kisha edhe 2 javë kors. S'kisha qef me ndërprej kursin e gjermanishtes, po babi vendose e nda u vaden. E u martova vitin që kalaj, në gosht. Shkoj 1 javë martes, mirë po, me lartë, edhe ato dhe. Një ditë burri më shte në banjë dhe ja nisi me mra, edhe atë se kuptova se qka po danë. Po onë si nuse në atë shtëpi, kisha 3 ditë martes. Nuk e di qka kish folë ku nata jem për mu, kishe onë kam folë për burrin tem keq. Po në zdesha as që shëresha si shtëpia e burri. Në fillim u mërzeqa, se burri shkante me njëherë për në Gjermani. Pas një kohë munda një kunat që rente në Kosovë, atë unë zbritma. Kunati me babë të vetë që ka nuk boni, e i ra edhe babës vetë. Aty ndërhyra i ndava, që ashtu shkun 2 javë. Se kur jam syke me hy, brenda, trupi, mu drevke. Gjdo natë ka isha, ku më pas ka pru fati e këtë shtëpi. Po vjehria mos ke dertë, na ke neve. Unda kunati u rahatum mirë balë. Një ditë. Por një ditë tjetër vjehra shkoj të kunati me nejtë, unë isha me vjehri në shtëpe. Aty vjehri mu afrua dhe më tha që të kryeja punën një natë me ta. Unë për një qastu habita, edhe thash, çfarë po kjetë kë, se sa isha e fejuar më ka respektuar si vajzën e vetë, por unë u habita shumë.
Kur kaloi edhe ajo dite imja, unë qajsha me lërgjë të narë, në dhomën time, si zdesha qka të bëj, as kujti të regaj. Po që ashtu ndërko, kërkujt si të regova, si zdesha heq. Kur edhe njëherë vjedhi prap mu ofrua e më kape, më thasante, kime kryat punën me mu, si sa të kam dashtu në ty, e sa të kam respektu, dush me kryat punën, se e meritaj. Tha, sa t'jam gjallë, unë me ty nuk ngjina, ndojke me zërë me mshti, me kryat punën. Unë nuk mundojsha me u largu shumë, por ajnë nuk më lente, me thante, po të du. A ty për aty i thash, se t'kom qashtu si babin tem, s'ka mendu që të me ndalësh ndryshe. Kaluj një javë, shkova të familja jeme nejtë, dhe isha të e vazhdu kursin. Mas martesës, u shkojsha në kors, kajsha, bisha në gjon kajsha. Zdisha, as që ka me ju than, as familjes, që ashtu e mbajtam sheft, shumë ko. Më pas, më erdi një kunat, pri Gjermanijes. Unë isha tek familja jem dhe më thiri vjera me armët marë, i thash po, po knaj, s'kisha gudze me shku. U të të shasham, që u doke me ardhë me marë vjere. E disha se që kam ban aj. Nëna më bërtiti, duhesh me shku, se tash je martua të. Tash e ke dhe familje, po nana se dente, se vjehre që ka po mban. Unë hina në një dhomë të qajt një 3 orë, se s'kisha forës me shku, u të tësha. Të nesër më në mëngjes, kisha me shku në korës, dhe mora do tesha e shkova të kë familje e burit. Najta, tri natë. Edhe aty veç fjallë të nditën e natën. Po s'mu rrete, kur e desha që kam ka bo vjehre, të më thonë me kryat punën me ta. Edhe qysh me nova që ashtu më dojnë, natën e fundi që najta në të shpi tyne, vjehre më ka ardhë në dhomë, edhe më ka bo nëse bërtet krej dhe ju thamë që tem ke thirë, ma mirë mos në zjerë zohë. Edhe unë skuzojsha as me thirë kërkan. Ajat natë ma ka kryat punën sa ka dasht vetë, e kish pas shkopin e marë. Sa menzi manzike, zogu jam, e bani qefin e ti. Edhe m'kallzaj, që krejt ljangon ta kom jam brenda. Edhe iko, burit si tregova heq një ko, se kisha frikë se i fështirë, ka qenë shumë. Kaluan 3 muaj e për vetë të ri, kur erdi burri prej Gjermanis më tha, që jetu nejtë vështë familja jote, i qka së më thojke, me fjallë. Me thojke, kur së mi donë prendrit e me, tja së mu së më danë. Unë i thojsha, unë ty të du, pa të, s'kam qka lyte. Me thojke, rrëte baba pra. Ma kor më s'hajde heq, edhe tha, ta shë mas, ki me marrë veshte se kush jena na. Edhe plus tha, dasman, e kem bo, e te ki me pagu. Edhe që aty i thash, unë as një cent nuk e dha. Edhe baba jot ma ka kryat punën me zërë prej ditës që jena martu. Edhe s'kom guzu me t'kallzu, se m'ka thonë, ti bajkeq familjes, normal që unë nuk rina të shtëpi. Edhe i thash, shëqyr që ardhita mu largu prej juve. Sa as një ditë të lumëtur se kom pas. Për të ndjekur historitë që do të postohen në vazhdem, bëjë një video në like dhe subscribe.